Qëllonte pa pushim duke thyrë xhamat e dritares dhe balkonit, u mor peng nga baba i tij, djali i mitur, tregon momentet e tmerrit. Një ngjarje pazakont ronditi këtë të mërkurë qytetin bregdetar të Durrësit, ku dy fëmijë të mitur të Alex Markut kanë përjetuar orë tmerri. 40 vjeçari nga Lezhë i mbajti peng në një banesë të marrë me qira ditore në Durrës, ndërsa qëllonte pa pushim me Kalashnikov. Djali i vogël 6 vjeç ka treguar gjithë skenën që ka parë, duke thënë se ja ti qëllonte pa pushim duke thyer xhamat e dritares dhe balkonit, ndërsa shenjat e plumbave janë të dukshme edhe në mur. Djali i madh 11 vjeç ka qenë vazhdimisht në rrezik të plumbave, pasi ndodhej në balkon dhe fshihej pas murit, teksa ja ti qëllonte me breshëri. 6 vjeçari thotë se edhe pse vllai i thoshte babi, babi, ai nuk fliste.